De putetet e mazhërancës kanë rrëzuar dy kërkesat e opozitës për zhvillimin e një interpelancë urgjente me kryeministrin dhe zhvillimin e një mocioni me debat lidhur me çështjen e inceneratorëve. E keni kthyer këtë si një fabrikë që prodhon projekt ligje si që donë kryeministri. Deputetët demokrat disa herë janë mbledhur rreth foltores duke krijuar tensione. Të largohen nga foltorja sepse ne nuk kemi frikë nga ata që kanë frikë nga vetja e tyre. Deputetët e opozitës kërkonin praninë e kryeministrit Rama për të dhënë sqarime për inceneratorët. Ka sot dy ministra ti në burg për aferën inceneratorëve, po bëjnë gati dhe nja dy tjerë ti bëjnë shoqëri këtu dy të parëve dhe kryeministri do duhet vi t'jap llogari përpara parlamentit shqiptar. Ministri i Financave ka dhënë sqarimet lidhur me akuzat e opozitës, sipas së cilës qeveria vijon të paguajë për inceneratorët. Nuk paguhet asnjë para nga buxheti i shtetit për impiantët të trajtimit të mbetjeve të Elbasanit, të Thierrit, ndërsa për impiantën e Tiranës është një fond në buxhetin e shtetit prej 200 milion lekësh, i cili është një fond kontingjence në rast të paaftësisë paguese të Bashkisë së Tiranës. Më herët deputetët e mazhërancës futën erindin e ditës për votime dhe projekt ligjin e Akademisë së Shkencave.